Të bëj një pyetje, ta bëj një pyetje. Po do. Njerëzit sot vlerësohen nga statusi, në rast se ti sot bëhesh ministër, miqtë dhe shokët e tu do kujtohen për ty? Ma bëre në këtë seks apo në këtë drejtim ma bëre pyetje? Po. Jo, thash, në rast se ti sot bëhesh ministër. Po. Ndryshon statusi nga një qytetar i thjeshtë. Po. Misia jote do interesohet më shumë për ty. Do thot, po çfarë ti e meriton. Po të paktën do gëzojnë. Do gëzojnë. Do gëzojnë, pse mos të gëzojnë? Do kujtojnë për ty më shumë pastaj. Një pyetje. Po. Në rast se sot të thonë ti do bëhesh ministër, do ndryshojë statusi yt, miqtë, shokët, do kujtojnë më shumë për ty? Pikërisht do kujtojnë sepse kanë interes. Po tani kujtojnë? Po tani as duan të dinë se kush jam. Ta bëj një pyetje? Po, Në rast se ti sot të merr Rama thotë ti do bëhesh ministër. Ndryshon statusi yt nga qytetar i thjeshtë ministër, shokët dhe miqtë do kujtojnë më shumë për ty? Ndoshta dhe mbase. Mbase do thonë ata. Si di ata si normale, normale. Kur je keq s'të duan, Po kur je besh mirë. Njeri që ti je keq sot, kujtohet njeri për ty. Jo, shumë rrallë. Shumë më shumë shoqëria ngushtë. Pse është ky lloj interesi, më thon, kur ti ke, të duan, kur ti s'ke, nuk me... Është interesi në pjesë. Interes. Po, çdo gjë është interesi vëlla. Pra çdo gjë është fasadë kur Po normale, për interes.